Zonja e UEFA-s që më bën gjithmonë me shenjë, më bën gjithmonë me shenjë kështu. Zonja e UEFA-s, ju kërkoj shumë diës anë. Kemi marrë një pikë thoj zonjë dhe kemi edhe ne kënaqësi për ta shijuar deri në fund. Paktën ti ishe zotri. Duhet ta mbyllësh edhe ti apo jo? Do përpiqem të bëjmë t'ia bëjmë hila saj të UEFA-s në Tiranë në ndeshjen me Polonin. Duhet ta mbyllim tani apo do presësh të shpendosësh? Duhet ta mbyllim edhe bashkë. I'm finished. Duhet ta mbyllim edhe bashkë, na mbaroj minutazhi. Nuk kemi mundësi për të lidhur më për jashtë apo jo? Do përpiqem jashtë stadiumit të shoh të okay. Dal më një herë dhe do të shoh thjesht atmosfera jashtë. Na jep sinjal, po të presim edhe pak këtu për të bërë një analizë të vogël të atyre që u than. Okej. Okay.